Janë disa emra të tjerë të personave që pretendojnë se janë dëmtuar, po janë informacionet marrë në rrugë operative nga shërbimi informativ shtetëror apo policia kriminale. Asnjë nga këto personat që janë banorë qytetit Durrësit nuk ka bërë kallëzim ndaj tyre. Janë ndjenin tonë janë marrë atyre deklarime dhe asnjëri nuk e konfirmuar se është kanosur apo shtrënguar nga këto persona. Asnjëri prej atyre nuk ka ndonjë material apo dyshim të arsyeshëm apo ndonjë provë që të akuzohen për trafik lëndësh narkotike. Vetëm Blerim Shullazit janë gjetur disa kubik bime në banesën e tij në Kruj, që pretendohet se janë kanabis sativa, po që nuk ka lidhje me dy persona të tjerë. Ata akuzohen për mbajtje. Avokat, më lejoni të bëj dy pyetje, në fakt për të sqaruar dhe opinionin publik. Gjithçka nisi si një pretendim i kërcënimit kandidatit për rektor Mynyr Koni dhe rektorit aktual Dhori Kule. Përshkruhet kjo në ndonjë rresht të kërkesës për gjykim prokurorisë kriminale? Nuk është kjo, sepse të dy personat kanë dhënë deklarim nga drejtoria e policisë së Tiranës dhe kanë deklaruar se nuk janë takuar në emër shtetësisë në Emilian Shullazi tek makina ku ato Mynyr Koni ka bërë një gjë që thot ai, nuk ka qenë Emilian Shullazi, edhe për nga përshkrimi fizik nuk ka qenë ai, por kanë qenë tre dëmtuar të tjerë, por që s'kan lidhje fare. Emilian Shullazi konfirmoi që kur nuk e ka atakuar Mynyr Koni, as nuk e ka kërcënuar dhe nuk i intereson fare bota akademike dhe profesorët që janë njerëz ndëruar së shoqërisë. Ju çfarë do të kërkoni nesër në 8:30? Kërkojmë pavlefshmërinë e arrestit, arrestim pa lishëm dhe lirimin e menjeshëm për Gilmando Danin dhe për Emilian Shullazi, një mas tjetër më të butë se arresti i shtëpisë për Blerim Shullazi.